kujdesit terciar, për me shku këta, do të me marrë një udhëzim praktik që me shku, në Prishtinë nuk ka kujdes dyqësor, në spital të përgjithshëm, atëherë edhe prej kujdesit parësor merret një udhëzim dhe pastaj mund të më shku. Ndërsa për klube, për organizime, për kombëtare, për klubet e ndryshme, ata bojnë termine të drejtë për drejta me administratën e mjekësisë sportive, lojnë terminin dhe në bazë të klubeve kombëtare varësisht ose shkollave të sporteve të ndryshme marrin terminin dhe vinë për kontroll, vinë prej fëmijëve 4-5 vjeç deri tek veteranët e ndryshëm që i kryjnë kontrollat atje. Përveç njësisë së mjekësisë sportive, tek qendra punëtore e mjekësisë sportive, funksionon edhe njësia e fizioterapisë, që bëhen tretmani përkatësisht rehabilitimi i personave që kanë nevojë për rehabilitim, respektivisht kanë diçka të ndërlidhur, ndonjë patologji, ndonjë smundje, ndonjë lëndim, që ka ardhur prej aktivitetit fizik ose prej sportit të caktuar. Ndërsa në pjesën e mjekësisë sportive, këta jepen aty dy lloje të shërbimeve esenciale, që i kisha qytu se thelpsore. Një është ambulanta specialistike e mjekësisë sportive, ku të gjitha ata që kanë nevojë për një vizit, për një konsult, për një diagnostifikim, për një trajtim të problemeve që lidhen me sistemin osteomuskular, se kjo është ajo parsoreja me cilat merren këto, vinë, bojnë konsultën, marrin që kanë nevojë prej mjeku specialist atje, dhe shërbimi tjetër që është një shërbim i vazhdueshëm, janë kontrollat sistematike.